Ja, ime unë ishe për para në makinë, ullën brapa të veçlit, e thotë të ma thotë, po mirë, po të martohesh dhe ti, ose po të gjesh dhe ti një person tjetër, ne me këdo rrim. Mm-hmm. Kjo është frika që kanë fëmijët. Është pasiguria e madhe që u krijohet. Pra njëri iku, që në si ka si ishte mami, babi, e pari, se mund tjetër rastet të tjera. Dhe tani, po mirë, po ti ki dhe kjo, që të bëhet me neve? Mm. Unë të merova nga mendim, nuk është shkuar mund mua mm-hmm. këtë mendim. Pa, pa. Kështu që duhet, kjo duhet thjesht duhet pasur parasysh që fëmijët të mos i lëm të fantazojnë në kokën e vet mm-hmm. se çfarë po ndodh. Se unë tash thash jam paket, jam katër bashk. Kështu që kush u merr po që se më vjen njëri, unë duhet shkoj kështu. Me juve të tre bashk. Që ajo ka shumë gjëra të tjera më mbrapa, gjithsesi ato që cova atë ditë, edhe ne pastaj kaluam një çik në humor kështu. Por nuk e mbaj mend tani, po çon si ka, mjafton që i pash ta dy të veçlit, ai më i vogël erdhi ndam shifte kështu fare.